Një konflikt i qasit dyshoc është bërë shkak për vrasjen e 28 vjeqarit në Novruz Sanalia me detyrë punojës policie, nga i dyshuar Jazgan Mërnica, 23 vjeq. Si pas informacioneve, Sanalia ka qenë duke shkuar në drejturin vendor të policisë së Firit për të marrë detyren, kur në fshatin Baldes në një rrug është ndeshur me Mërnicën. Burim e thanë se punojës i policisë ka zbritur nga makina për ta sqaruar, por aty është ndeshur me armën e zjarrit autorit. Të dhëna tregojnë se pas ngjarjes, autori është larguar me një makinë tip Audi ngjyrë blu, për të cilën policia ka arritur ta gjetë dhe sekuestroi. Në ndihmë të policisë së Firit, janë bashkuar dhe forcat e RNEA, të cilët kanë nisur me kontrollet në zonë ku dyshoci i riu mund të jetë fshehur. Pista kryesore është për motivet e çastit. Nuk ka lidhje me këto që janë ngritur për probleme asmërie. Makina është kanë, makina e autorit është gjetur. Subjekt kontrolli ka qenë dhe banesa e tij në fshatin Sulaj, por pa sukses. Për këtë arsye, policia ka ofruar një shumë prej 30.000 euro për çdo që ka informacion. Deri më tani si pjesë kryesore është ajo e konfliktit të qasit, por nuk përjashtohet edhe pjesa gjakmarrjes. Kjo për shkak të një historie të vjetër që fisi Sanalia ka pasur me një familje tjetër në zonën e Hasit. Nga verifikimet, rezulton se i vëllai i Jazgan Mërnicës është i dënuar nga gjykata e Firit për vrasjen me thikë të rijut Florian Selimit, ngjarje kjo ndodhur në vitin 2019.